Flasim pak edhe për pjesën e Portokallis ku Gjemi Sheu. Po se kam parë asnjëherë në Portokallis. Nuk e kam parë asnjëherë, jo. Gjemi Sheu bën ty. Gjemi Sheu është balkon atë i parë. As pak keq me të drejtën sepse ka gjetur tonin e zërit, ka gjetur qëndrimin. Ka gjetur disa. Gjemi është saqë bukur e mirë, e ëmbël. Kështu që me sa duket me ka gjetur më normale tash do gjendë një bukur për të ditur. Është e bukur. A ke diçka për të thënë Gjemit, meqense kontakt nuk keni patur edhe do të jem e sinqert, unë nuk më pëlqen të më imitojnë. Okay. Nuk më pëlqen fare, po fare. Nuk e kam qejf të më imitojnë. Unë jam natyrë pak. Do të thënë, në përgjithësi nuk bëj shumë shaka. Mhm. O Valbona, çfarë është një horoskopi e Valbona ta di? Gnjak, po kam shumë dem. Asha ndem. O, ja ku një dem këtu. Kam shumë dem. Në përgjithësi nuk bëj shaka me njerëzit dhe nuk më pëlqen të bëjnë shaka me mua. Okay. Është natyra ime, kështu kam qenë që fëmijë, nuk po, nuk e keq kuptoj, nuk e keq kuptoj, por nuk e di pse nuk më pëlqen. Nuk të pëlqen, okay. Ja. Po, është gjithsesi, është një formë komplimenti, kur bësh një ikon, po themi, kulturore, si në rastin tonë. Shumë. Po, fol për portokallinë, se Kleti e shikon regullisht. Nuk e di se shikon këto pjesë në YouTube, po. Edhe sa herë që flitet ai më shikon mua dhe qesh. I them, "Ore, do ishte rata, do të fus në shpullit." Se qesh. O Bobi thot, o Bobi shikoj çik se sa bukur të bënë. I kishte se nuk e shoh. Okay. Duket që shkoni edhe mirë. Është realisht marrëdhënia. Ka që mirë, unë shkoj shkëlqyer me Kleidin, me Mandin, me Dalinën. Ne shkojmë shumë mirë me njëri tjetrin. Mm-hmm. Shumë mirë me njëri tjetrin se jemi të rritur edhe e dim që secili ja ne ka mendimin e vet. Mm-hmm. E të respektojmë. Po shoh që ndonjëherë edhe të lënë të flasësh, ë? E bëjmë kasti. A shikoj, aty bëjmë morën. Jo, jo, jo. Bëjmë morën me Mandin se Mandi nuk jemi larg dhe nuk më dëgjon. Okej. Okay. Edhe ndonjëherë nuk ka ditë të dëgjoj që un jam duke folur ende. Jo, atë e kam bërë. Okay. E bën për humor. Po duket që shkoni mirë sepse të shohim edhe me mandarina, me fruta të tata që ish për ne. Po kam rregullt. Un jam nga Prometi zemër, jam Prometar. Ne Prometaret e kemi ushime të mira.